cikli i biznesit. Përgjithësisht biznesi unë uh, hasem shumë me biznesmen, të cilët uh, janë të suksesshëm, janë njerëz zakonisht shumë të suksesshëm, edhe kanë një sfidë që e kanë të gjithë bashk. Të gjithë kanë kohë. Të gjithë thonë, "E shiko, s'kam staf, s'kam kohë, të lutem më, më mirë, dua të blej lirinë time." Ë fjalë madhe. Po është vërtet. Ai ndihet kompleti i bllokuar sepse thotë, "Shiko, të lutem, më ndihmo të blej lirinë time." edhe dua që këtë punë që unë bëj, ta delegoj të jap një stafi dhe unë të ul orëtim një atë punës, nuk dua të punoj më 16 orë në ditë. Nuk dua që të jem vetëm unë personi përgjegjës për për kompaninë, nuk dua vetëm unë të jem ai personi i cili kërkoj llogari. Por duhet kompania të ecë vetë dhe një nga 16 orë të paktën ti bëj 10 orë është luks 10 orë. Dua të ikin një herë me pushime me familjen. Ke biznesmeni, është shumë miliona lek, miliona euro qarkullim, fitim, edhe nuk ka kohë të ikim me familjen për pushime. Pse? Sepse s'ka gjëra në rregull. Dhe çan do? Do të thotë, të lutem, më krijo mundësinë që të ikim me pushime me familjen, më krijo mundësinë që të rri çik më shumë me familjen, nga 16 orë, të paktën të shkojë 10 orë. Edhe çan do? Do të, të ndod, ndod që OK. Hajde ulemi, nuk është një gjë shumë e thjeshtë, as shumë e vështirë. Hajde ulemi ta analizojmë edhe Uh, në qëse do na, do, një ta di një vërtet uh, problemin e biznesmende në, biznesmen në botë dhe këtu, është mungesa e shkallës së dytë. Në qëse do ta keni para të vidion e tre nivellet e biznesit, vizionar, menageriali dhe teknik, në gonë kjo halka e dytë që janë menagerit, menagerit apo edhitori, apo CEO. Eh? Pse? Pse pse nuk janë të kualifikuar të duhur, dhe a, këtu qalën gjithmonë mund biznese. Pronari bënë rolin edhe të CEO-s, edhe të menagjejit të drejtorit, edhe të pronarit, dhe nuk ka ko për të bërë gjitha, dhe është one man show, i bënë all in one gjitha. Këtu qalën gjithë. Unë tëftoj ty që nëse ti dëshiron që të bësh një drejtori mirë për këtë pronarin që do të blej lirin, apo nëse ti e pronari që do të blej lirin, neve mund të përnojmë bashkë se si ta qimë këtë drejtorin e mirë dhe si mund të kryoj mundësin që ose ta promovojmë nga poshtë lart, pra nga niveli menaxherial teknik, nuk e di ta promovojmë ta rrisim deri aty, vetëm ki kujdes, jo të gjithë duan të rriten, jo të gjithë duan, duket i çikshur strange, por jo, jo të gjithë duan. Ose mund të gjejmë nga jashtë, mund të rekrutojmë nga jashtë, por gjithmonë dhe rekrutimin nga jashtë duhet që të rregullohemi një herë brenda, pastaj jashtë, sepse nëse do të vi jashtë ai dhe gjen rrëmuj, nuk vjen. Mund të ankohen ato klientët edhe më thonë Hermin nuk gjej staf. Po normal që zgjej staf, me atë rëmuj që keti kush të vjen staf. Jep i sa lek dush se kanë mendësin që shiko vetëm leku është. No, nuk është vetëm pagesa. Pagesa është mujnë e parë, mujnë e dytë, tre mujnë, mas tre mujnëve hikën kënajsia pagesa. Po qarë është, është, pitot si kjo është njeri, Ky është njëri, ky do haj, do do flej, do do dal, do do, do ketë jetë familjare. Nuk mund nuk mund të jetë do si ty. Nuk mund të jetë do si ty që je pronar biznesi, punon 6 metër dhe mendon që gjithë do punojnë 6 metër. No. Atëherë neve do të sistemojmë një strukturë dhe pastaj do të bëjmë të mundshme që të gjejmë stafin e duhur. Mënyra se si un punoj është ë uh, një ndër gjërat që neve mund të zgjidhim bashk është që ose të krijojmë lider në kompani, po lider jo nga pozicioni, po lider që të frymëzojë stafin lider që kur të bëhet drejtor ai, më thon gjithë njerëzit të shikojnë se duam shefin se mi që ka bërë Allah. Por duam lidhje që të motivoj skuadrën, duam që të afrymzoj skuadrën dhe të japim liri pronarit që të hapin biznes tjetër, si gjithë pronarët duan të hapin biznes tjetër. Unë kam disa miqtë kam disa miqtë më besoni që është e vërtet, që kanë hapur dyqan të ri, kanë hapur dy dyqane të reja dhe nuk i kanë, domethënë, i kanë arredu, i kanë vënë regjim gjithë, e? edhe nuk i kanë vënë qelsin që shiko, hapur, vetëm nga stafi. Pse, sepse e kanë strukturën ngërç, e kanë ngërç strukturën, edhe janë duke pagu që ra, jo, e kanë kështu të blerë, po që e kanë me pe kredi, këpëta, por që janë duke edhe dhe gjdo ditë humbje vetëm nga stafi. Nga që nuk kanë strukturën e dur për të kryuar thelbin. Ose një biznesmen tjetër kështë problem me Po humbti po kur flas humbi kështu galopante fare, domethënë humte nga 200 milion lek në vit, ai çdo vit humte, Edhe edhe humbte sepse për arsye pafundme. Edhe kur unë i thash, shikoj, po mirë, me bje, dhe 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 gjithë to humbi. Hajde ulemi bashkë edhe da diskutojmë këtë gjë, si mund ta zgjidhim, s'kam kohë. Në lej të <laughs> humb, jam rahat. ok, ok, në rregull. Tani neve mund punem të punojmë bashkë edhe të ulësh humbjet, edhe të kuptojmë njëherë pse humb për shembull, biznesi mund të humbi pa fund lek, por ta kuptojm nga se vjen. Vjen sepse ti e ke koston e lartë shitjen e ulët, ke koston fikse të lartë edhe nuk përballon dot shitjet apo nuk e di, apo mbase po bën diçka që është e gabuar në nivel kohë teknik menaxherial dhe ti po bën një gjë super të shtrenjtë, një gjë që mund të bëhet shumë e lirë në një mënyrë të artikulosh më thjesht. Por mund të punojmë bashkë që të krijojmë një drejtor tek ekipi jot, që ti të jetë besuar jo që ti thua po ky është ideali për mua, pra të të klonojmë ty, të të klonojmë të të duplikojmë ty, ose mund të marrim nga jashtë por duhet të rregullojmë një herë brenda situatën në mënyrë që ky nga jashtë të vi, më rit merret me sistemimin, po të rit ta gjej gati dhe të ndihet i vlerësuar për këtë. Qa më ndodhë, është që ka disa modeli biznesi, të cilët nuk e rikin i të gjuarë të shprejnë, të bëjnë prift, prifti e ka mjekrën, edhe të, të arruajnë mjekrën. Ok? Të bëjnë prift, edhe të arruajnë mjekrën. Të bëjnë ceo, të bëjnë drejtor, edhe nuk të japin ndora si gjo. Po për qa, thishë për pozicion. Edhe kjo është një gjithë që neve më punojnë bashkë edhe më të regullojnë bashkë. Tek modeli biznesit që do kryohet, në mënyrë që të jetë atraktiv për stafin, atraktiv për klientët dhe atraktiv për vetë pronarin. Ok? Të mirë presë, të shkruash në numërin më poshtë edhe bashkë mund të zhvidojmë në telefonat, më shkruaj në WhatsApp edhe mund të lem një takim. Dhe atëherë, të përshëndesë.